Radio Shkupi. Pak më ndryshe. Pak. Pak më ndryshe. Më ndryshe. Pak më ndryshe. Përshëndetje të nderuar dëgjues të Radio Shkupit dhe emisionit Pak më ndryshe. Jemi takuar përsëri me mua Hirushmani në Udhëheqje, ndërsa edhe kësaj radhe kemi vendosur që të shfrytëzojmë atmosferën jashtë studioveve të radio televizionit ton për të freskuar dhe për të pasur biseda sa më interesante me të përzgjedhurit ton. Kësaj here, kësaj jave kemi përzgjedhur një grup interesant për cilët shumë herë është folur, ndoshta edhe më, ndoshta nuk kam mbetur se çka thuhet, por gjithsesi emisioni ynë Pak më ndryshe do t'ju sjell diçka tjetër që ndoshta edhe nuk keni arritur ta mësoni për grupin Telex. Ne sot kemi vetëm dy prej tyre, pasi që shumica e tyre janë në pushim dhe është vështirë të grumbullohen dhe të mblidhen të gjithë për një herë së bashku, por do të kemi nderë që sot të bashkëbisedojmë me Enver Bunjakun, një prej fillestarëve dhe atyre që nisën të formohet grupi Telex, dhe Ismet Shahini, gjithashtu pjesë e grupit të parë, pjesë së së parë të grupit Telex. Thash edhe më herët që shumë shpesh kemi folur për të gjithë, ndoshta më së paku kemi folur për Enver Bunjakun, i cili prej të parëve ka qenë dhe ndoshta vokalisti i cili nuk kemi folur për të shumë për stilin që ka kënduar, por ja që sot do të ketë mundësi dhe hapësirë që përmes valeve të radioshkupit të bëjmë një bisedë të tillë dhe të shpalosim të gjitha ato të cilat kanë qenë të panjohura deri tani për ne. Unë do t'ju dëshiroj mirë se ardhje, zotë janë vërtë zotë Ismet në radioshkup, por gjithashtu edhe mirë se u gjeta në oborrin e shtëpisë tuaj. Faleminderit, mirë se keni ardhur në oborrin e shtëpisë tonë. Faleminderit gjithashtu. Do ta fillojmë bisedën në mënyrë spontane. Fillimisht për dëgjuesit t'japim një CV të shkurtër për ju. Për momentin po kaloni jetën tuaj në Zvicër, jeni ambientuar atje, por gjithsesi duke mos harruar edhe Shkupin. Na flitni pak për momentet kur e lat Shkupin dhe ikët për Zvicër dhe cila ishte arsyeja, shkaku që vendosët të merrni këtë hap. Po, arsyet pse ika prej Shkupit dhe shkova në Zvicër ishin kryesisht ekonomike. Po, në atë kohë, do më në vitet 80, 85, aty pari. Dhe që vëdhun edhe jo vetëm ekonomike, po dhe politike këtu në atër ishë Jugoslavi. Këtu që në atë kohë edhe ishte fështirë edhe me punu. Unë po ta fillu me punu si arsimtarë në Shkup, arsimtarë muzikës. Dhe fillu në ato diferencimet politike, shka punon në nërsim në kontrolonin një qëfar kankje, një qëfar aki kankë për partin, për titën, për këto. Kështë që e pashtë të arsyshme sa ma shpejt me lëshuë dhe me gjelë vetën në dikun tjetër në tjetër vend. Sigurisht për shumisën do t'ishte e pakapshme për trurin e njerëzit kur në një kohë grupi Telex po bëj prej më të famshmëve në ish Jugosllavi, të mos keni mundësi për shembull të përfitimi, sikurse sot për shembull me një videoklip dhe me një këngë arrin të bëhen njerëzit aq të pasur, ndërsa ju në atë kohë keni pasur hite që edhe janë dëgjuar edhe në vende tjera në republikat e asaj kohe të Jugosllavisë. Edhe si ndodhi që të mos keni mundësi ekonomikisht të mbijetoni? Po, s'kishe mundësi se në atë kohë t'jesh muzicient të punojsh me muzikë ishte shumë shtirë, ishte çdo gjë e nacionalizume. Nuk është si sot, për shembull, ka studio private, çdo gjë është private, kapitalizume, ka klube të ndryshme private, shkojnë muzicientë të këndojnë, dalin edhe jashtë, atëherë ka pas edhe diaspora, ka qenë shumë më e vogël, s'ka shumë pak ka pas shqiptarë që kanë qenë jashtë. Kështu që me tu shtetit çdo gjë kontrolloj, kjo edhe muzikën edhe jetën përgjithësi, edhe s'ka pas shumë pak ka pas mundësi, sidomos për ne shqiptarëve s'ka shumë, s'ka pas mundësi me tu për muzikës. Ismet, do të vazhdojmë edhe me ty më vonë, por thjesht për edhe një herë për t'u dhënë mundësi dëgjuesve të mësojmë pak më tepër për Telexin. Unë kam përgatitur një reportazh të shkurtër, dikun afër 6 minuta, duke treguar që nga fillimi i grupit Telex deri sot, se çka në të vërtetë dhe kush kanë qenë ata që e filluan dhe e formuan grupin Telex. E dëgjojmë pas së bashku.
Për mua në shkupë në vitin 1979 nga Ismet Shahini, Shpendo Shmejti, Enver Bunjaku, Uri Ismaili dhe Sea Kjasëri. Ansambli vokal e instrument Telex nga Shkupi, aktivitetin profesional në skenën muzikore e filloi viteve të 80-të. Ky grup djelmosha shqipian të mbledhur në emrin Telex, gjurme të cilëve, sot e kësaj dita po mas e shkryet, ishin një grup të rinjsh entuziast që mësoni në gjimnazin Zepi Shmarku në Shkup, të cilët me këngët e tyre, shpejt do të pushtonin zemrat e të rinjë. Para qytet e para skenike dhe koncertet, ky grupi realizoj në bashkëpunim dhe në patronajin e shoqërisë kulturore artistike i Bepali Kuqe në Shkup, e që kësa para qytet të Telexave, në vërtet, ishin edhe aktivitetet këllëstare të kësaj shoqërije kulturore artistike. Telexat që nga viti 1988 lotësisht mbretërojnë në muzikën zimbabwike shqiptare që atë kohë mori vend në Maqedoni, Kosovë dhe Gjetëri. Telexi ishte i pranishëm dhe përherë në ballë të gjitha të listave. Morën pjesë në shumë festivale dhe të gjitha rock manifestime, kishin turne të përbashkëta dhe me grupin e Sarajevës, Jelotuk. Në vitin 1981-1982, inqizuan këngët e para në studion e retër e televizionit të Shkupit, e që atë botë të privilegjë mund të ashishin vetëm artistët e dalluar. Këto këngë, ata tregojnë cilësit e larta që posedonin dhe se gjithë suksesi që do të përcjellë më vonë nuk do të ishte i rastishëm. Në vitin 1982 dhe 1983, në valet e radio-televizionit të Prishtinës, u zgjodhën grupi. Po në vitin 1983, këngë shkruar nga Telexat për grupin Djello Dukme, bëhet viti më i madh në Jugosllavinë. Kështu që me paraqitjen e tyre në koncertet e përbashkëta, Telexat do ta fitojnë respektin e merituar edhe në suazat e skenës jugoslave. Në vitin 1984 fituan mikrofonin e artë të radio-televizionit të Prishtinës. Në vitin 1985 u editua kaseta e parë në produksion të RTP-s, e cila u shit në një tirazh mjaft të madh, që në atë kohë ishte parritshëm për shumë artistë. Pasuan koncerte të shumta në Kosovë, Maqedoni dhe diasporë. Për më shumë se 30 vite të arriturat si dhe vlerat e larta artistike të këti grupi, ishin dhe ende janë inspirim dhe motivim i shumë artistëve e posaçërisht të brezit më të ri. Mirë po, kur pritej që të rënditëshin albumet të tjera, ndodhi që ky grup pa pritmas të pushonte nga skena muzikore shqiptare. Antarët ishin shpëndarë në përbot dhe atje ndanin fatin e njëjt me shumë bashkëkandidatarë të tyre për të luftuar për ekzistencë. Tani më kanë kaluar më shumë se 30 vjet nga ajo kohë. Brezi i rinë do shta di pak për grupin Telex, por brezi që kanë kaluar moshën e rinis e kujtojnë me ëndje dhe ndjenjë keqardhje që në këto ditë kur yjet mbin si këpurdha pas shiut dhe kur top listat mbushen me këngë sezonale apo këngë komerciale, pa kush e di se dikur ka ekzistuar një grup i quajtur Telex, se këngët e tyre edhe sot e kësaj dite nuk e kanë humbur freskinë. Dhe tani pas më shumë se 3 dekadash, ky grup u kthye në skenë me album të ri. Rikthimi i tyre dhe promovimi i albumit të ri të Telexit ndodhi më 20 janar të vitit 2012 në Qendrën Informative Kulturore në Shkup, e që ishte hera e parë që institucionet të interesohen për vlerat dhe të financojnë projekte si që është ky. Andaj, natën që u promovua për sëri Telexi, ishte diçka që kishte befasuar shumë gjenerata që këshin ardhur aty. Më të moshuarit u kujtuan në të kaluar në tyre, ndërsa më të rinjt kishin rastin të mësojnë se edhe në kohën kur ka qenë rënd të krijohet arti muzikor shqiptar, ka pasur dikush që ka ditur dhe ka mundur të bëj diçka të bukur. Edhe sot, kur në Radio Shkup kemi shumë emisione dhe rubrika të ndryshme, është e mundur e të mos dëgjosh këngët e grupit Telex. Ato jo vetëm që lëshon nga bashkëpunëtorët e muzikës, por janë dhe kërkese shpesht të dëgjuesve tanë, edhe atë nga të gjitha gjeneratat. Ky është grupi Telex. Telex.
Nuk e di nëse kishte mbetur diçka pa thënë nga ajo që arrita të lexoj gjatë javëve dhe të mësoj për Teleksin, edhe pse unë qysh në atë kohë kur është formuar Teleksi dikun kam qenë 8-9 vjeçar dhe sado kudo pastaj me kohën e kam përcjell, por thjesht për të shkruar për Teleksin me të vërtet duhet shumë kohë dhe mund të bëhet jo vetëm një libër, por thjesht një enciklopedie e muzikës shqiptare në të gjitha trojet. Ismet, pak të flasim në aspektin e organizimit fillestar që nisi Teleksi të formohet qysh në vitet 80-ta. Sa ishte vështirë si gimnazist grumbulloheni dhe njoftonim njëri tjetrin se kush çfarë aftësi ka dhe çfarë cilësi do ta veçonin atë në të ardhmen që pastaj të bëhet rock grupa legjende gjithë shqiptarisë. Po erush, s'pari t'ju përshëndes për nismën edhe për emisionin, cilë është shumë i mrekullueshëm. Sa kam mundësi e përcjelli, jam i rregullt, përcjell si rregullt. Për pyetjen konkrete, sa ka qenë vështirë, ka qenë shumë vështirë. S'pari nuk kemi pas instrumente, s'dyti nuk kemi pas në një përkraje financiare, pak më herët e nverje dhe edhe e ceku momentin pse ka dalë jashtë. Mirë po, entuziasmi, mendoj se gjitha energjia që ishim tri atër, dashuria ndaj muzikës, e bërë ata që na të mblidhemi, si atërës i shkollar të mesëm ishim, dhe mbledhëm unë e Enveri dhe Ylli ishte në formacionin e parë, mbledhëm dhe ushtrojshim në podrumin e gjimnazit. Duke ju falemderuar drejtorit Arni Zlatkus dhe profesoreshës së muzikës zonës Nadire, tani e Ndjera, e cila shumë në ka ndihmuar dhe ka luftuar shumë për neve që ne të kemi një kohë ekstra të lirë që të se pa, me siguri ka pa diçka të ne, dhe aty filluam mushtrimet e para, i mblodhëm instrumentet, kush prej shokut, kush prej mikut, edhe filluam aty, edhe a ishte ai fillimi i cili mendoj që ishte në kohën e sot me i ki me instrumente, me kushte, me gjitha, mirë po se ki energjinë dhe nuk i ki atë vullnetin, ne kemi pas atër, gjitha kemi pas, për pas që se kemi pas të që i përmena po kushtet, po. Pa tjetër që thash, për të qenë emisioni pak më ndryshe dhe për të veçuar të gjitha të që është thënë deri sot për Teleksin, ka pas media të ndryshme që e kanë shtjellu temën dhe kanë folur për grupin. Por thjesht thash edhe që në fillim që ju keni qenë vokalisti i parë i grupit Telex. Na i kujtojni pak çastet e para, cilat kanë qenë këngët e para që filluat t'i këndoni dhe sa ka qenë e rëndë për në atë kohë të dalish para publikut, para mësimdhënësve, kështu me radhë, duke filluar e duke u rritur pastaj kërkesat dhe apetitet e grupit tuaj. Po, ishte e rëndë, për mu ka qenë e rëndë se për shkakën se unë në fakt nuk kam qenë i kantar. Po problemi ishte se në atë kohë, para se të formohet grupit Telex, ne formohet unë i Smeti, Ylli, i Daveri, dhe Sabedini dhe na mungon të kantar dhe pasi që s'kishim kantar prej Smetit të Sabedinit i Daverit mbet mu si kantar pak maj mirë dhe edhe fillum me këndu mirë po me gjithate pas sukses edhe pse jo kantar në doshta i nivellit ashtë që du mirë po një për kanë nga Dinora 6 pas suksesa dhe ishte kanë një kanë që ishte në Radio Prishtin u zxedhë si hit i vitit në atë kohë dhe ajo në ra vëndet edhe me vazhdu më të tje. Këto ishin tri kanë të parë që unë i qizova në Radio Televizionin e Shkupit, dhe më thonë Dinora 6 që ishte kanë nga që ishte mas shumë të sukses, Vashë Bulevarit tim dhe Hej Hej Më Vashë. Vashë Bulevarit tim dhe Dilnora 6 tekst shkruës ishte Isat Murak, tash i Ndjerë, i cili punon të në Radio Televizion, kurse Hej Hej Më Vashë tekst shkruës isha unë dhe kompozitor dëmonë i muzikës. Na e përshuani momentet për shumë kur për herë pare dhe dollet mbinë dhe vendosët këndonit.
sa ishte emocionuese momenti, për shembull, duke marrë parasysh që atë kohë nuk kishte shumë rock grupe dhe ju vetëm po thyeni të barierat e para të paraqitjes në skenë. Po, me vërtet ai ishte moment i shumë impresionant. Ai më kujtohet edhe sot ai moment, ne ishim në teatrin e atërcuar të teatrit Komsive në Shkup. Edhe ishte shumë emocionuese me këndu, edhe plus asaj edhe basën e kisha mirë basën. Gitarët ishte shumë impresionuese. Mirë po, për atë kohë, kemi ngellë shumë të knasër për publikut, nga ka pritë shumë mirë. Do të vazhdojmë me bisedë, por duke marë parasysh që veç më përmendëm edhe këngët e para që i ka kënduar Zotëri Enveri, cilën këngë do të përzgjedhni prej atyre trijave që keni kënduar që sot do thotë t'ua prezentojmë edhe dëgjuesve dhe shikuesve tanë njëkohësisht një interpretim që ndoshta do të mbetet përgjithmonë në arhivat e Radio Shkupit? Hajrush, unë bisedua me Enverin, mu gjithë më ka pëlqyer kënga Dil Nëra 6. Ai është një tekst shumë mirë i përpilum, edhe është një këngë shumë e lehtë në reggae style, dhe i thashë Enverit, Enveri tha jo, thotë që shkënojmë edhe me mas 30 vjetë me kënune, thashë jo, do të kënojmë, thashë veç për hatër, thashë Hajrushit edhe për hatër, thashë si qëzve dhe dëgjuzve që do të nashe, do të mundohemi ta bëjmë vetëm një strofë, ta bëjmë për asë, ti ta përkutim për katë kohën, ta është takshime në veri që është me zonën, se di. Pasi që kemi dëgjuar pra interpretimin e mrekullueshëm të Zotëri Enverit dhe Ismetit të këngës në ora 6, jemi rikthyer përsëri për të vazhduar bisedën edhe për të treguar saktë se çka ndodhi më pas. Do të potencuam edhe njëherë se u larguat nga vendi duke lënë vendlinjen duke shkuar në Zvicër. Po vallë, vazhduat pastaj në Zvicër të kultivoni përsëri muzikën dhe të merreni diçka në këtë drejtim, sa ishte vështirë ambientimi në një vend krejtësisht tjetër dhe dallimi i madh që kishte të bëjë asaj kohe mes Jugosllavisë dhe vendeve evropiane. Po në fillim s'kam pas mundësi më marr muzikë se u deshka për me punu, domethënë me mirë mbajt familjen, e kisha familjen këtu në Shkup. Po ma vonë, pastaj fillova mirë me muzikë, po se të them, ma shumë një marë muzikë për vetin private, po ka marë pjesë edhe në do shoqëri atje në Zvicër, në do orkestra lokale në Zvicërane, komunë atje. Mirë po, jo me komponimet të mijat, po me komponimet të ndryshme kështu, po. Po, sa keni qenë të afërt pastaj edhe me grupin? Keni kontaktuar shpesh, ja e shoh që shoqëria me Ismetin vazhdon edhe kësaj dite, edhe pse të tjerët nuk i kemi sot së bashku me ne, po në përgjithsi, kontakti dhe vizitat tuaja kanë qenë shpeshta dhe telefonatat me ta? Po, kontaktet me shoqërin këtu në Shkup kanë qenë shpeshta edhe ardhja ime këtu në Shkup kam qenë shumë i lidhur edhe sot jam, edhe do t'jem edhe në Talmën. S'mundëm me arru në vendin tim. Për mu, jeta është këtu. Edhe pse jetoj atje, për mu jeta... Edhe sot e kësaj ditë e mendoj një ditë prapë ta përfundoj jetën këtu. Në vazhdimisht e kum bajt kontaktën me shoshni, si do mos me Ismetin. Se me Ismetin rohët atë cekin të dëllim, por me Ismetin njifëmi edhe para se të formohet grupi, ne në fillim me kemi formu edhe një grup para se të formu të lejsi një grupi rot ka qenë kemi pas do në qezime do kështu interpretime edhe në publik
dhe kontakte më një maj me Ismetin, me Shpendin, me Satë, me kajtë, edhe vi shpesho në Shpirin Shkup, më kështu që nuk kam problem për, nuk jam shkëput krejtësisht prej jetës, prej jetës e prej grupit këtën në Shkup. Ismet pikrisht, ju edhe Shpend Ahmeti ndoshta keni qenë më të eksponuar në mediat dhe më shumë është dëgjuar prej jush për grupin Telex. Ka munguar se ati pasi që edhe ju larguan Gjermani, gjithashtu edhe në Verin, Zvicër, edhe pastaj pjesëtarë të tjerë të filluan me punë të ndryshme, ndërsa ti dhe Shpendi mbetet më tej për afër muzikës. Shpendi një kohë të gjatë thotë edhe punoi, por njëherë të ishte edhe në radio të ndryshme lokale këtu në Maqedoni. Na thoni se sa ishte vështirë të mirëmbahet trungu i grupit dhe të mos shkëputen të gjitha zinxhirët nga ai grup të cilin edhe vetëm me vite ishit së bashku. Po rrush ishte shumë vështirë. Vetë fakti se kur të mungojnë ty dy antarë, shumë të rëndësishëm, dëmanë, në verë e cekur në fëllim ishte si këngëtar, pas të i doli në bas. Edhe mungon ty vokale, vokalisti kryesor, dhe ti dush të mbaj shtrungon, dhe të ketë një vazhdimësi i grupi. Unë edhe shokë të mi më kanë thanë se ti i lindun për menagjemë. Domthonë çdo gjë që ka ndodhur rreth Telexit i kam menaxhuar unë prej ditës së parë kur është formuar vitin 78 e deri më sot me albumin e dytë dhe gjitha koncertet unë i menaxhoj personalisht, unë si Ismet i menaxhoj këto. Ndoshta me kam një fuqi ekstra që ashtu edhe mirë, po prapë është vështirë. Tash kur them është vështirë, ne kemi kërku menaxher profesionist. Kemi bisedu me 2-3 menaxherët që njoftën shqiptar, ata kanë thonën, pse po vini të na, edhe na mi a menaxhu punë në ju, kurse e keni Ismetin. Ajo mas mire ditë thot punën të lekse që ka ndodhë dhe që shmojtë më ndodhë. Ka qenë shumë vështirë, me majtë atë vazhdimësien, dhe me thonë, ju e dini fort mirë se ka qenë një pauzë, ko gjë e gatë ka qenë, edhe mirë po, thash edhe më herët, vullneti, energjia, shpirti nuk po plak jasë njëherë. O shumë interesant. Shpirti nuk, unë nuk më tonën me 2011 kërë më ledhëm për albumin e dytë, unë thash se na nuk do të kemi energji, nuk do të mujmë të mbajmë një koncert, një koncert, jo më sa mbra me kemi majtë na me Telexat, pse pas se të gjithë ishte ai vullneti, ajo dëshira që prap dalim skenë. Edhe tashtë mirë po prap po thamë, mendimin e Shpendit, mendimin e Enverit, mendimin e Satit, se është shumë e rëndësishme kur të gjithë janë një, kur ta bësh një projekt edhe mirë është vesh, edhe kur të gjithë thënë, po okej, kjo punë shkon, është shumë e lehtë. E përmendët që shumë koncerti janë mbajtur, thot pas pauzës që u zhvillua. Sa ishte e lehtë apo sa ishte e vështirë depërtimi pastaj në Shqipëri, duke marrë parasysh që në vitet e 80-90 ka qenë bariera kufizuese me Shqipërinë, edhe shumë vështirë ndoshta ka qenë të deportoni ju si persona fizik, por ndoshta këngët tuaja veç më kishin kaluar qysh herët andej kufive të Shqipërisë. Cilat kanë qenë impresionet e para që i morët me takimin e parë kur keni bashkëpunuar pastaj edhe me kompozitore këngëtar të njoftur nga Shqipëria? Vetëm të plëtsoj një pjesë me Shqipërinë. Dhe më thonë, para se na mu taku me kompozitor të njohën edhe me disa menaxher të njohshëm që të cilët sot bëjnë bume në për Shqipëri, ata asë që i këshin di se ato janë këngët e tona. Dhe ne ime abit për shumë kur kemi shkue edhe njerëzit, grupet, kompozitorët kanë bo shumë evente të mëdhaja, për shumë ishte kjo këngët 100 vjetë këngë, po që ishte shekuj, po këngët e shekujt. E tash aty del, gjdo erë del dikush, për gjdo vjetë del dikush, i këndojnë këngët e tona, mirë pa ta se kanë ditë se kush jeme na, po, është një grupë. Edhe na, kur mërim kontakt me ata persona, ata aqë mirë nga kanë pritë edhe nga ofrunë gjitha.
si kuriozitet që për herë të parë mirë po ajo ende s'është realizu, ata na vanë komplet filharmoninë e Shqipërisë. Ju e keni në dispozicion filharmonien, vetëm të regoni që atë kongë ju po dëni me inqizu edhe na jemi atë, çdo gjë gratis. Kjo nuk vjen vetëm se je i bukur ose je ashtu, po kjo vjen se me të vërtetë ata kanë pa diçka, po e kena meritu, edhe neve na shumë mirë. Ishim në Top Channel, ishim në Klan, ishim pastaj nuk e di edhe ku kemi qenë, shumë vende, ishim në Tiranë, disa klubet natës ishim aty, na kanë mirëprit aq mirë se ëndra jonë zer ka qenë shpendi shpesh e përmend, thot Shkupin e Prishtinën, po, thot ama ëndra është Tirana. Ëndra është Tirana. Edhe çdo herë ka qenë ëndra jonë Tirana. Si di, deri çat moment kur ta bëjmë edhe koncertin e madh, siç na e planifikojmë, siç e bënëm te sheshi 21 edhe në sallën Univerzale në Shkup, kur ta bëjmë edhe atje, atë na mendojmë se e kemi bërë atë trekëndshin e duhur, atë bashkimin kombëtar në aspektin e grupit, po. Po, pikrisht, zotirën verë, ju desha tash t'ju pjusë për aspektin e riorganizimit dhe ndoshta a mund të presim që edhe ju të kyqeni në këtë projekt që po e përmendi Smeti, dhe sa ju ka munguar, për shembull, kur keni dëgjuar që grupi po mblidhet për sëri, ndërsa ju nuk keni pas mundësit jeni së bashku me ta. Jo, kur e fillum projektin, prapë para 2011, edhe unë kam qenë në atë projekt, unë kam marrë pjesë edhe unë gjithashtu. Me gjithë se ka qenë shumë vështirë për realizimi, se unë jam i punësum atje, nuk mund shumë qaqë letë me lanë punë. Mirë po, ja kemi arritë me angazhimin edhe të Tismetit, që e tha dhe parë si menagjerësit, e ka marrë përsi përse menazhim të asaj. Kime arrit edhe me bileta, me sen këtu vlenë të atësek edhe një shok tonën që nga kanë ndimu shumë, këtë sot është ndjerë në gjatë i Nexha, a nga kanë ndimu përsa i Libertat, i Agencionit Libertas, a nga kanë nga mundësu neve mu dhe se atit nga që kemi qenë një ashtë, nga kanë mundësu bileta të këto transportin. Edhe falemderoj edhe sot. Kështu që ka qenë e vështirë, po jo e pare realizueshme me udhtimi i unë tu. Duke marrë parasysh që viteve kur keni qenë më të njohur, edhe atërë të më kishte fillimi i gjithave sukseseve tuaja, ka pasur shumë ndodhin ndoshta që ju kanë përcjell shumë peripeci, duke më parasysh edhe i Smeti e përmendi kushtet kanë qenë shumë të vështira. Ju kujtohet ndonjë moment interesant gjatë asaj kohe që edhe sot e kësaj dite ndoshta e rikujtoni në mendjen tuaj dhe qesheni me atë moment ndoshta që është shumë interesant për ta përmendur? Atë kohës me të leksin kërë kemi pas. Po, që më fillim, viteve të pjetë. Një moment shumë interesant e ka treguar Ylli Ismaili, antari juaj. Bile momentin kërë më treguaj edhe unë qesha atë shumë që mërë shumë për të avitur, do të rikujtoj pak, do thotë keni shkuar për herë të partë të inqizoni këngën në Radio Shkup dhe keni marrë edhe aparaturën me vetë zërimin e gjitha. Ajo ka më ndërë të moment. E kemi pagu një shqishloj në asaj hamal. Me bajtë. Po, një bajtë. Mirë, do të dëgjojmë pikrisht tani Ylli Ismailin se ka folur pak më gjatë dhe ja kam dhënë hapsirën duke marrë pasysh që po të kishim zgjedhur njerëz të flasin për Teleksin, me të vërtetë ndoshta nuk do të kishte mundësi atë riu të fare, t'jeni edhe mysafir, po thjesht ne menduam që me që Ylli është edhe kumbara i Teleksit, ai ka qenë i cili edhe ka zgjedhur emrin, edhe vendosa kështu që vetëm Yllin ta marr për bashkëbiseduës i cili foli edhe për grupin, por edhe për ju në përgjithësi. Atëherë e dëgjojmë Yllin. Po si erdhi ideja? Me grupin pasi formum një grupe, formum skeletin e grupit, duhet se të vesh të pakëzojmë grupin, dikush duhet se të bëhet kumbar, edhe lam që se cilit tjep nga një ide të vetën. Të nesëm kërë takum me Ismetin edhe me Nverin, e caktum që ideja t'in zorëm shesh, une kisha një ide të leks të jafndojemin, u dakordun
po ta shqyrtojmë tham pse Telexi, po çka mendon me atë, po thash neve Telexi është një sistem informimit global, do të thonë nuk është lokal, neve duhet të jemi një grup global që do na ndigjojnë me stilin ton, me zhamin që do ta kemi, do na ndigjojnë më shumë se sa në suaza lokale. Atë kishim mendjen edhe idenë edhe që të hapemi pak më tepër, e kështu që shokët e pranuan atë. Emrin edhe prej atyre vendosën sa kemi emrin Telex. Edhe kështu pak zoom fakt grupi kumbar isha unë tash një lavdratë të latron fakt. Kjo ishte e gjitha rrethemi. Jam shumë i kënaqur në rend parë për shkak se Telexi mbeti legjend e muzikës gjithë shqiptare, mbar shqiptare, me stilin e saj të posaçëm, me zhanrin që e ka, që pak grupe në atë kohë, po për fat keq edhe sot nuk ka shumë të atij zhanri, i cili zhanri nuk mund të desh edhe sot, po dëgjon jashtë që po përdoret funky, disco, gjithta po përdoren edhe sot e sot. Jam tepër i kënaqur që kam qenë pjesë e Telexit, që mundat kontriboj për fillimet, hapat e parë të Telexit bashkë me kolegët, me shokët të tjerë. Ma shumë shok, më them se ne kemi qenë gjithë shok gjeratës, i në njofte para se formohet Telexi, kemi qenë shok në vetë. Kështu që ata kanë që gati se se cila kanë që është në zjepe Telexit, kam betë një hit, një evergreen që nuk des kur, në gjithë gjenerata, dhe më thënë prej gjenerata e tona, prej ku fillu me dhe e sot i në gjëja të rritë, po e këndon që jam te pri i lumë të që më ta të gjëja të. Kënaqësia është e madhe që kam qenë, dhe më thënë pjesët e Lexit që kam qenë, pjesët e asaj legjende cila betet edhe sot e sot, me muzikën e saj. I përshëndesë si Smetën edhe Enverin, se si mi pa, edhe pse e një aty, Enverin pak në zvitrës, si mi pa me Enverin një kohë pak më gjatë. Fillimi a filloj ashtu, i Smeti me Enverin të thirën mua, ne kemi qenë gjithë një gjeneratë, të peshtë, dhe më thënë, unë i Smeti, Enveri, Shpendi edhe Seati, kemi qenë një gjeneratë në gimnazin dhe Floshmark, e thash, po kemi qenë përqam, si i Smeti ka qenë me Enverin, kanë bërë muzikë, Seati me Shpendi ma shumë o sielë, unë kam qenë vetë me të tjerë, shu që të Lexi në bashkojnë fakt në gjithë. Me atë që Ismeti me Enverin më thirën një ditë në basim sa e mbarum gjimnazin edhe që Floshmarkun, hajde yllit të takohemi, të shikojmë, kemi dosende, të shohim, të përpunojmë, të regulojmë, të bëjmë, të shka të bëjmë. A, okej, shkova, unë të takum me Ismetin, shkup me edhe me Enverin, edhe janisëm, dhe me thënë, janisëm me pa kur par droje, qëlimi jonë ishte që të bëjmë të shka të mirë, jo që të mohojmë ose të tregojt kush është ma yllë se tjetëri ma muzikanti mirë, pa ta garkesa, tim thjesht pastër me një entuziazm që të bën diçka të mirë. Do të thënë bashkëpunimi ka qenë në kulm, pa kurfar pengesa, pa kurfar papavija, apo diçka tjetër, të cilin për fat keq i kanë shumë muzikantë sot, nuk do ta përmendni, s'po kthehem në atë, po ne kemi qenë shumë pastër me njëri tjetrin, edhe veç ashtu mundesh të krijohet një grup i mirë, një muzikë mirëfill, edhe ashtu janisim, fakt, ashtu ishin fillimet e grupit. Me Shpendin, me Seatin, të cilët na u bashkan gjitën, pak ma vonë, u mbyll mozaiku i gjithë që mungonte në atë mozaik, ata kubet, kështu që u formu Telexi, ai që ishte në atë kohë dhe që mbeti legjend. Neve ishin të ri, thënë, pa përvoja shumë të mëdhaja me incizime, me studio, me kështu sende, edhe entuziazmin e kishim në vete, nuk qanim krye fort për incizimet, kishe gani të tërkush, e dinim nga të studion e kishte të tërkush, atere kishte një studio vetëm ishte e televizionit e radios, e cila u hapë të ndërtesa, incizimet e para i bëm të ndërtesa e re, që kaloj prej të televizionit vjetër të reja, ne i bëm ndërtë para kishim. E tani ishte caktum datën për incizim, unë i Smeti edhe Enveri, po ishte me neve Ida Veri edhe Saigoni, mos ja arroj jeni se së mkrytohet jeni në basisti, edhe nisëm shkojmë në studio në ere për një qëzim, mi po problemi ishte si do të mbajmë zërimin dhe reatje në ere, ne po i marim zërimin me tricikl shka janë ata cikletat, pagujtëm një njerije, po na isi edhe gjithë zërimin dhe rinë televizion, po hymë në atje në salë dhe në studio, hymë dhe ndirim gjithë ata sene, kur tash, ku shkoni juve? Po studio të njëzojnë, po qka i keni këta? Pa autoparlantët e mikrofonët e gjitha me vete. Sa jota ne kemi, sa studio i ka gjithë sende, s'ka nevoj t'i bini ata sende. E kjo ishte një pjesë
që të regonte se sa ishim të qiltër në atë aspekt, do të thënë nuk bënin që zdo gja pa ile dhe me entuziazëm ju në punës dhe nuk kurseshin për asgja, a mundësit tona i dim, mund të dim se si është një nxans, të temi një, ende studenta nuk ishim, sa kishim mundësi materiale që t'i bëjmë ata punët, po në gjirë pare për gjepit, për tjetit, paguj që t'na i sjevin autoparlantët dheri në studio. Gjithsesi, unë për spikës fali, thashe njeri për shëndes të dy, dëshëroj shëndet njerë, se tashma nuk jemi tri si s'kemi qenë, edhe suksese në punë të tyne, po për të bashku, për të bëti shka, unë jam gati në gjdo kohë, këtu jam, në Shkup jam, kur do që të ketë nevoj, aty do t'jem, edhe me gjithë dëshirë, një shka bashkan gjithë grupi që bëjmë diska të retë, një vazhdimësi të punë që kemë pas dhe i tashë. E kemi dëgjuar edhe Hylli Ismailin, me të vërtet e tregoj një, bërë një retrospektiv shumë të mirë të gjithë asaj kohës që ndoshta edhe unë gjatë prezentimit fillim ndoshta nuk kisha përmendur diçka, ndërsa më interesantja ke pikrisht ajo që fillimet kanë qenë shumë të vështira që edhe në studio keni shku me studion t'juaj. Ismet, si ndodhi kjo kështu? Po, u thash si menaxher, çdo të thot çdo herë që je i suksesshëm. Unë, çdo herë kam thonë që se e bëjmë punën, e bëjmë, unë i kry punën të këta mirave. Shpendi më tha, që e ku për shkon një, në studio, tha, na kemi qenë, tha, para juve, ishin me Visar Bendin në atë kohë, më sa më kujtot, tha, nuk duhet me marë zërimin, sa ati ka zërim, mërë një vetëm instrumentit, tha, shi, leti, ta, tha, në shpendi, për thot, shpendi, më si mërë instrumentit, tha, shi, leti, shpendi, në shka fol, është na e mërëm, ja, mërëm, që shta ke triciklën, ja, mërëm, me pakuj të mjerit, ku shkon, atë, e ma ishin barkin të qesh, edhe është me të vërtet moment, edhe një moment është interesant. Shkum koncert në Lipjan. Edhe ku shkum koncert në Lipjan, njëni prej shokve tonë, tha, s'kish me na atër, thash, mjetës s'kemi pas, kushtës s'kemi pas, kere s'kemi pas, edhe tha, aqë se unë të t'i fëqaj juve, a të kombe instrumentet. E që është aj, nuk e di qëfar keri ka qenë, po mi siguri keri vjetër ka qenën, edhe dikun ka kaçaniku, dikun ka grika kaçanikut, i del rota. Edhe këta ecën nja 200 metra pa rotë. E përshëndesim Ibrën shumë, i cili shumë ka rezikue, ka dalë prej balkonit, e ka vjetë babës vetë qelsat, kjerit dhe neve nga ka qënë Lipjan. E përshëndesim shumë. Edhe kanë me qitranë, po, edhe ta e s'pa qekë. Mirë po, problemi ka qenë se rota ka dalë, po tash kush është taj mjeshtër që e vënanë në rotën që e regulanë. Edhe menë si e këshin pas regulu këta dhe kërë ardhën, aja rotëm që bëjë këtë kështu, kurse e rejë dhe atë moment. Zëtime verë, lasim pak edhe për pjesën të cilën ndoshta shikuesit, po ndoshta edhe të tjerët nuk kanë arritur ta mësojnë. Ju keni pasardhës, edhe sa keni arritur ta kultivoni të ta për shembull dashurinë ndaj muzikës, dhe a ka dikush prej tyre që ndoshta ka dashur të bëhet ndoshta edhe këngëtar apo ndoshta edhe instrumentist? Po, Albani mirë pak në muzikë, mirë po, ai ka tjetër stil muzike, se e donë rapin, rap muzikë. Ka bërë disa komponime, mirë po nuk ka pas shumë sukses. Mirë po i kam edhe tre tjerë brava Albanit, kështu që besoj që ky fundit, tash është i vogël, i ka bërë 2 vjetë, e që përshor që ka një farë talenti për muzikë. Shpresoj të ky fundit, se për Albanin ma, nuk i dhja i ka punë, ka punon tash, ka familje në vetës, besoj. Keni përcjell sigurisht muzikën, keni përcjell artin, përgjithësia, ja që ka pëndodhë në botën shqiptare, të themi kështu kushtimisht. Si e keni vlerësuar këtë revolucion, sa kemi fituar dhe sa kemi humbur nga ndryshimet që kanë ndodhur në muzikën shqiptare, dhe sa kemi atë autoktone, sa ka mbet muzike pasër, dhe më thonë, edhe qka do të kishit dashur ndryshoje për sëri, ndoshta që nuk është duke u bërë mirë? Kjo pyetje shumë me vend. Ndoshta tash ka ma shumë. Ndoshta, po me siguri ka ma shumë. Kvantitet. Në atë kvantitet gjimë dhe kvalitet, kuptohet, ka.
Mirë po, për mendimin tim, unë jam prapë nostalgjik në atë kohën, kur ka pas një regull. Edhepse nuk ka qenë regull një sistemi demokratik, ka qenë regull një sistemi diktatorial. Mirë po, ka pas regulla, ka pas ligj, ka pas mbrojtjet drejtave cenzur, drejtat autoriale, plagjat, sot krejt të pëndodhin. Më ka plagjat, është fështirë me gjithë njëri vetën, ose fështirë është me gjithë muzikë që ka me dëvërtet, ja vlejnë me ndëgju. Dhëtë me qenë shumë kritikë, shumë vigilencës, qëfar muzike, qëfar orientimi muzikar. Po me që thate, mu i me thanë se sot është malet me pak mund, malet është me mri, me pas. Duke marë parësisht që në të kaluara në Shkupi dhe thot ka dhenë shumë, tham me përmendëm edhe më herët që shoqëri kulturartistike si Kuribe Palikuqi, pastaj Emin Duraku, e grupi Telex që bëhet një prej grupeve më të njohtura në Kosovë dhe gjithashtu në ish Jugosllavi, dhe sot për shembull nuk kemi një dominim të tillë të këngëtarëve apo grupeve shqiptare nga Maqedonia, kanë më tepër do thotë është Kosova dhe Shqipëria. Çka i mungon Shkupit tënd për shembull që kur të vjen nuk e sheh ti atë këtu që po zhvillohet dhe që po punohet? Po pikërisht ajo mu shumë më pengon, që unë e du shumë Shkupin. Po që unë e kom dëgju, se di prej ku e kom dëgju, Shkupi thashtë një fshat i madhë. Edhe po më vjen keqë se ndoshta Shkupi është me dërëtet një fshat i madhë, një katun. Jo pëse jam kundra katunit, kundra fshatit, mirë po një qytet që Shkupi me atë shumë shqiptarë, se disa shqiptarë janë, por një kohë ka qenë qyteti me mas shumë të me shqiptarë, mos të ketë ngjarje kulturore, jetë publike, kulturore, për mendimin dhe më qëtim, nështëta nuk e njofë shumë mirë, se jam jashtë, ka fillu, mirë po për mduko që shumë pak, në krasim me popullësin, sa ka Shkupjës popullësi, shumë pak, organizohen manifestime të kulturës, të muzikës, të artit, kështu. Ismet, ju keni qenë më shumë i kyqur në aktivitetet ndryshme. Si e vlerësoni ju evolimin e grupeve, këngëtarëve, e pastaj tot edhe kanaleve që ndoshta bën të vetën, si kurse është YouTube e ndryshme, që edhe u bë promovimi më ndryshe i këngëve, se më pare dim duhesh të bëj album, tet këngë të përzgjidhen, pastaj të ketë kompozitor për secilin këngë veçmë, ndoshta edhe për albumin, tekst shkrues i cili do të ka vlera. Dhe sot prej atyre vlerave çka kanë vetur? Po unë do të bashkëngjitem me idenë Enverit që e tha, besoj që edhe ju do të pajtoni se për fat keq është një stagnim diku, më thon për dy dekada, dikon që aja energjia i vrulli i Shkupit, që Shkupi ka dhanë në mështarem, Shkupi e ka Arjan Karliun, e ka Enigmën, e ka Bashkim Paçukun, e ka njerëz të mëdhaj, që vokalet mëdhaja që ka dhanën, edhe erdha e puna e privatizimit, që ta Enveri për para ka pas cenzur, ka pas regull, ka pas për tekstusin, për gjitha ata, edhe erdhë një moment që di se cili me një dhomë dë vetën, me një kompjuter e bënë një studio dë vetën privata dhe aj tash e bënë kongën, tash aj kujt ja bënë kongën, për ashtu të pytja kujt aja bënë kongën, ja bënë ati cili ka 1500 euro, 2000 euro, edhe diri në mëngjes, mbrëmje fillon, hinë, studio në mëngjes dele dhe bëhet VIP, si bëhet, YouTube-i, shemot, atë forme dini dhe ju, po për shqyqusit dhe ndëgjusit, aj tjep ofert YouTube-i, apo dënë me i bëhet 500.000 klikime, i ki aq dolar, i pagun ato dhe ti bosh, parëmënda. Tashune, përdu me lidhë vetëm një punë, Steve Wonder,
Gjatë karierës, se ne e përcjellim shumë dhe e dojmë atë, se atë është sinonimi I shtyvëvonderit shqiptar, edhe ne e përcjellim ato, ai ka dikur 72 milion klikime gjatë karierës ti. Përëndër, po flasim për një shtyvëvonder, tash më spërmeni jam në shqiptar këto, I ka për një javë 2 milion, 3 milion klikime. Së është reale, dhe është e paguar kjo. E tash, Enveria tha shumë mirë, kuantitet ka, kualitet ka shumë pak, për fat keq, edhe mu vjen I natë për shkupin, mu vjen I natë se na me të vërtet kemi njerëz të frytshëm, kemi Venerën, kemi mështi përmeni të shemnat, ama kemi shumë njerëz të fortë që janë këto dhe cilët me të vërtet japin kontribut, japin kështu, kanë vullnet për muzikë dhe janë kualitativ, po të na dyshi, të shqiptarët në përgjithësi, disi dush me dalë jashtë, si Rita Ora, edhe dikush me të ndëgju jashtë, po. Nëse marim rastin e Seatit, këngëtarit të Lekësa, na e dim fort mirë çfarë kualiteti ka, as kush mundet mja mohu këtë kualitet që e ka. Do me thonë, për shqiptarizm nuk e di kush është vokal më I mirë. Mirë po, Gjermant e vlesojnë 10 herë më shumë se në. Pse është në Gjermani, pse atje performan edhe atje është aj shumë më I respektum pse sa të ne. Dhe më të dush me dalë jashtë, më bo dikushi, pas taj këta tonë me shkujt për tale se e pas këmi një njëri jashtë. Më në diçka abstrakt, unë s'po më I me kuptu këtë punë. Sa I përket jetës kulturore, pajtona me ty arjus që maherët që e thave, dy vitit, dy tre vitit të fundit, me të vërtet ka fillu një revolucion, një rikëthem, tingut e qashies, kemi lokalet janë ashtu, kogja po përnohet rrëth atyne, kemi thirë jashtë nga Kosova, nga Shqipëria, Rokera, sen, edhe përndokët se ka dalë veqa se edhe kur të ka ashtu manifestime, atër ka edhe interes, po, normal ka interes për me nxjerë diçka, po. Jemi krejt në minutat e fundit, zotë jenë verë, Çka mund të presim në të ardhmen e shpejt, mos flasim për vite, kur do tjetë në një manifestim që do t'ju shofim për sëri të Lekësave, çka keni planifikuar si grup, keni biseduar, keni kontaktuar, çka mund nxjerrim diçka ekskluzive për dëgjuesit tanë që ndoshta mund të presim së shpejti nga ju. Po, Ismeti e tha në fillim, andra e unë, edhe shpendit që ka thonë, andra e unë, qëllimi kryesor të më ai trekanshi Shkup, Prishtinë, Tiranë mu realizu. Shkup e kemi realizu, Prishtinë e kemi realizu, tash mbetë Tirana mu realizu. Një për tash dhëtë mi pa kushtet rrethanat si dhëtë realizume atë. Një për ajo është qëllimi kryesor I Telekësit për me realizu, Tiranë. Ismet, falënderit edhe prej teje që na mundësove takimin me zotin Enverin duke marrë parasysh që ne nuk e dinim që është për momentin këtu, po thjesht e shfrytëzuam këtë rast. Shpresoj që do të arrish edhe ti të menaxhosh dhe të grumbullosh edhe anëtarët e tjerë dhe do të realizohet ajo që është ëndër e grupit e ndoshta të gjithë shqiptarëve të Lekësin të shohim në Tiranë me një koncert mega spektakël të madh. Ajrush patjetër. Domthon ajo është e fundit. Nëse dikush I thot vetë që jo menaxher, unë po them se ajo është e fundit. Ato pa e bësh selam. Faleminderit juve shumë. Pa. Pa. Radio Shkupi. Pak më ndryshe. Pak, pak, pak. Pak më ndryshe. Pak më ndryshe. Të nderuar dëgjues, këtu edhe do të përmbyllim emisionin Pak më ndryshe. Pikrisht ndodhi Pak më ndryshe duke marrë parasysh që jemi në vapën më të madhe në momentin kur edhe erdhëm të vizitojmë zotin Enverin dhe Ismetin këtu në shtëpinë e zotin Enverit. U freskua dhe ambienti dhe kaluam çaste të mira. Shpresoj që edhe për ju këto minuta kanë shkuar shpejt, por duke mos harruar që takimet tona do të jenë edhe më të shpeshta me anëtar të tjerë të grupit Telex dhe grupeve të tjera, duke u sjellur rrëfime shumë interesante nga e kaluara atyre. Edhe njëherë faleminderit për vëmendjen që kishit ndaj emisionit, duke ju lënë takim të radhës të martën tjetër në orën 17. Bashkë miru dëgjofshim. Wow.
Radio Shkupi. Pak më ndryshe. Pak, pak, pak. Pak më ndryshe. Më ndryshe, më ndryshe. Pak më ndryshe.